Mbledhja e Komisionit të Ligjeve, ku diskutoi dekreti i presidentit për antarin e gjukatës së lartë, mori një rrjedh të papritur, kur deputeti i Lëvizjes Socialiste për Integrim Spartak Braho ftoi majorancën të nisë procedurat për shkarkimin e kreut të shtetit. Sipas Brahos, Nishani nuk po vepron me përgjegjshmëri dhe ka krijuar një handikap në gjukatën e lartë. Braho tha se presidenti nuk e njeh praktikën e punës dhe nuk është përgjegjësi e kuvendit t'ia mësoj. Shkel rënd vendimet interpretuese të gjykatës kushtetuese. Dhe në këto kushte unë mendoj që ndaj presidentit të Republikës duhet filluar procedurat e shkarkimit. Nuk ka rrugë tjetër dhe ne s'kemi pse i bëjmë thirrje presidentit, si shtuat në relacion, që ta riftojmë, që të respektojmë misionin pushtetus. Ky president, jo vetëm këto dy herë, po sa tjetë gjalla dje, do të vazhdojmë në asilë të loj dhe pedash të argumentuara në këtë mënyrë. Ndërkohë, relatori e dekretit për gjukatën e lartë Ermonela Felaj, tha se presidenti nuk ka respektuar as afatet ligjore, as kriteret, por as parlamentin, në përzgjedhje në antarit Alaudin Malaj. Ajo kërkoi që dekreti të rrëzohet dhe presidenti të përmirësoj procedurën për Malajn. Të njëjtin qëndrim shprehu edhe kryetari i komisionit, Fatmir Xhafaj. Ne i sugjerojmë Kuvendit të Shqipërisë në emër të këtij komisioni mosdhënien e pëlqimit për dekretin e presidentit të Republikës për emërimin e një antari të gjatë të darë. Duhet të zgjidhim jo thjesht ngërçet e krijuara për shkak të mos respektit të kushtetutës dhe ligjit, por edhe për shkak të problematikave që janë krijuar në gjyqësor për shkak të dominimeve politike, të përzgjedhjeve selektive klienteliste. Në fund, komisioni, ku mungoi opozita, rrëzoi dekretin për Alaudin Malaj, ndërsa vetëm Spartak Braho abstenoi. Kundra, s'ka abstenim, vetëm një abstenim me...